Tamam si jena e uritur që nuhatirën e Kërmës prej së largu. Shpëtimi Drizi ka nuhatur se në stanin e PD-s ku përlau 3 mandate e deputeti, nuk ka erë pushteti në vitin 2025. I mësuar me dredhi dhe pazare, Shpëtimi Drizi ose gjambazi i doganave si që thërasin, filloi ta dredh për sëri, duke ulur hapur në prerin e PS-s ku është tepsia e pushtetit, për cilën ai e ka dredhur disa herë majtas e djathtas, duke lëpir ato që ka pështyr. Pasi deklaroi divorcin me PD-n dhe Foltoren, PD-u bashkoi 3 votat e deputetëve të saj me PS-n për votimin e ligjit të marrëveshjes Rama Meloni, por Shpëtimi Drizi paralajmëroi se do votojë edhe ligjin për amnistinë penale dhe çdo ligj tjetër për të mirën e popullit. Ky bashkim votash i PD-us me PS-n u paralajmërua nga kryetari i grupit parlamentar Bledar Çuçi dhe nga ministri i drejtësisë Ulsi Manja, të cilët deklaruan disa herë se votat janë në parlament dhe PS-i ka në dorë. Mirpo, duke e parë në disa raste dredhie që doganieri Shpëtimi Drizi nuk i lëshon votat nga dora pa marrë çekun apo plaçkën çdo, brenda PS-s ka nisur të flitet për një pazar këmbimi me të. Sipas informacionit që ka pamfleti, bloku ka autorizuar trion Agaçi, Gonxhe e Çuçi të bëjnë pazarin me Shpëtimi Drizin për t'i ofruar disa drejtori në këmbim të garancisë për 3 votat që ka në parlament, të cilat do t'i duan edhe për ligje të tjera, sidomos për ligjin e ri zgjedhor. Nuk dihet nëse kryeqëndrestari Çam Shpëtimi Drizi është lëpir vetë si maçoku afër tepsisë së pushtetit të PS-s, apo kanë qenë kuzhinierët e bablokut që i kanë ofruar thela duke e tunduar e joshur të bashkojë votat me PS-n. Por deri tani, dihet që në këmbim të 3 votave të përhershme për çdo ligj, gjambazi Shpëtimi Drizi i ka kërkuar një ministri, një dogan, 2 drejtori targa patentash koalidimi makinash, një drejtori rajonale të AKU-s e disa drejtori u bën para, të cilat deri më 2017-ën i kishte Ilir Meta. Trio Agaçi, Gonxhe e Çuçi, a dyshim me miratim të bablokut, i ka ofruar 20 drejtori në disa ministri e agjensi qendrore, por nuk i kanë ofruar asnjë drejtori tek rrugët, Kesh, OSHE, OST, Alp Kontrol, Alp Petrol, AZBR, AKBN e të tjerë, që janë fushat e miliona euro me tender, ankande e koncesione për votat e partisë dhe shefat e qeverisë. Në informacionin që kemi, thuhet se 2 drejtori të dorës së tretë do t'i jepen në Ministrinë e Financave, 2 në Ministrinë e Energjisë e Infrastrukturës, një drejtori qendrore nga 4 drejtori lokale në sektorët e arsimit, bujqësisë, ekonomisë, kulturës, mjedisit, sipërmarrjes dhe turizmit. Por Shpëtimi Drizi e Mesila Doda këmbgulin për një dogan kryesore, 2 drejtori targa patentash, kualidimi makinash e një drejtori rajonale të kontrollit ushqimor, AKU. Drejtoritë e ofruara janë sektor ku bëhen aq para dhe ka aq licenca, ta përçuar babzinë e Shpëtimi Drizit dhe tufës së tij, me kushtin që të vjedhin sa të munden, siç bëri Ilir Meta me drejtorët e LSI-s, por mos largoj nga puna asnjë patronazhist. Por dhe këtë gjë, pa bloku e shmang me shtim numri punonjësish, në drejtoritë që do t'i jepen PD-us, duke i krijuar Shpëtimi Drizit një mundësi tjetër biznesi me shitje vendesh pune.